Komandanti i NATO-s thotë se Rusia përfaqëson sot rrezikun më të madh global. Gjenerali amerikan Philip Bredlov akuzoi Rusinë se vazhdon të mbajë trupa në rajonin e Donbasit në Ukrainën lindore. Këto komente Bredlov i bën në një intervistë për rrjetin televiziv amerikan PBS pas kthimit nga një vizitë në Ukrainë. Komandanti suprem i NATO-s, gjenerali i forcave ajrore amerikane Philip Bredlov, vizitoi javën e kaluar Ukrainën. I sapo kthyer në Pentagon, ai dha një intervistë mbi sfidat kryesore të sigurisë me të cilat përballet sot alianca. Gjenerali Bredlov theksoi se Rusia përfaqëson sot rrezikun më të madh global. Ai akuzoi Rusinë se vazhdon të mbajë trupa në rajonin Donbas në Ukrainën lindore. Ky vend ka përdorur forcën për të ndryshuar kufijt e njohur ndërkombëtarisht. Ky është një vend që disponon një arsenal bërthamor shumë të madh dhe që e ka ndërmend haptazi mundësinë e përdorimit të këtij arsenali. Ajo çka shohim është një Rusi revanshiste, e cila ka një përqasje të re ndaj sistemit të sigurisë në Europë. Gjenerali Bredlov nuk përjashton se ka hapësira ku mund të bashkëpunohet me Rusinë, si për shembull për çështjen e Iranit, por se kjo nuk po reflektohet në aspektin e sigurisë në Europë.